Drejtoria e shëndetësisë ka planifikuar disa aktivitete për të shënuar ditën e shëndetësisë, e cila është me 15 qershor, por kësaj here do të festohet një ditë më herët. Drejtori kësaj drejtorie Kemal Emini ka treguar se dita nesër nis me homazhet e varrezat e më pas homazhet e kobeliskuit që KMF-s për të vazhduar me aktivitetet e tjera. Me rastin e 15 qershorit, ditës së shëndetësisë ferizajse, neve si drejtori shëndetësisë me të gjitha institucionet shëndetësore relevante ferizajse, duke përfshi spitalin rajonal, institutin kombëtar shëndetit mendor, si dhe që KMF-n, kemi bërë një organizim, gjithsesi një agjend për këtë datë. Manifestimi do të marrë me 14 qershor, pra të premten, duke filluar në ora 8, jemi në homash gjithë punëtorë shëndetësorë të varrit e dëshmorëve, për të vazhduar në ora 8:30 të obeliski që i kushtohet punëtorëve shëndetësorë që kanë rënë detyrë gjatë luftës si dhe gjatë pandemisë, për të vazhduar në ora 9 në sheshin e mjashari para komunës për të dhuruar gjak, pasi që është edhe dita dhurimi gjakut, ku do të bëhet dhurimi gjakut nga punëtorët shëndetësorë, ferizajse si dhe qytetarët. Në gjitha këto aktivitete marrë pjesë edhe policia dhe FSK dhe KFOR-i, për të vazhduar në ora 10 në Gërlicë, kemi para po në Gërlicë, si shenjë respekti dhe falënderimi për aksionin e parë të UÇK-s që është bërë nga Recep Islimi, ku në ora 10 kemi homazh të dëshmorit Recep Islimi, për të vazhduar me një ushtrim fushor që është i pari kësaj lloji që mbahet, ku morim pjesë gjitha emergjencat e Ferizaj, si dhe qytetit e Veçinje, Shtimja, Vitia, Kaçanike dhe Lezhani, si dhe Spitali Rajonal, që është një ushtrim fushor që ka të bëjë me menaxhimin e rasteve të mundshme tashme të ndërlojnë fatkeqësie, gjë që i falenderoj gjitha institucionet shëndetësore qytetit e Veçinje, si dhe gjitha urgjencat që kanë përkrah këtë ide dhe këtë mendim të drejtorisë shëndetësore të Ferizajt. Të gjitha këto aktivitete do të realizohen nesër më 14 qershor.